300 familje të ngujuara përveç izolimit riskojnë të mbeten jashtë procesit zgjedhor nëse nuk krijohet mundësia e shoqërimit për të ushtruar këtë të drejtë ligjore. Instituti Shtëpia e Drejtësisë dhe Pajtimit Kombëtar ka kërkuar ndërhyrjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për t'i dhënë mundësi këtyre familjeve të votojnë. Kemi dërguar edhe një projekt për shoqërimin mbi 300 familjeve të cilët janë të ngujuar, që janë të prekur nga fenomeni i gjakmarrjes, gjë të cilën do bësh shoqërimi me anë të koordinatorëve dhe misionarëve dhe policisë private. Presim që javën që vjen të miratohet ai projekt që të bëhet mundur dërgimi i gjithë familjeve për të votuar për zgjedhjet parlamentare të datës 23 qershor. Komisionerja e mbrojtjes ndaj diskriminimit, Irma Baraku, thotë se mos përfshirja në këtë proces zgjedhjesh shkel një të drejtë ligjore të individit për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Por në anën tjetër, zonja Baraku thotë se ka një problem që ndeshet shpesh në këtë familje, mos përfitimi i ndihmës ekonomike. Evidentojmë problematikën që si duhet të jenë kriteret për përfitimin e ndihmës ekonomike në zonat rurale, të cilët presupozohet që kanë tokë, por ka raste në të cilat ka familje të cilat nuk kanë tokë, apo në këtë rast mund të lindë një problematikë edhe për personat që janë të përfshirë, familjet në gjakmarrje, të cilët duke qenë se kryesisht janë në zonat rurale, po themi kryesisht, i lind kjo problematikë. Një pjesë e mirë e vrasjeve për gjakmarrje janë kryer në fakt në Tiranë, ku njerëzit janë shpëngullur për t'u shmangur rasteve të gjakmarrjes. Gjithashtu për fëmijët e ngujuar, por edhe më gjithë se ka që i është kërkuar Ministrisë së Arsimit përfshirje në kurrikul të arsimit bazë, një lëndë të veçantë e drejta ligjore që do të çrënjos nga mentaliteti të paktën në brezat e rinj, rregullat e pashkruara të të drejtës doksore, kanunit.